Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Xhibani zbulon të vërteta tronditëse për Eglin, avokatja e djallit. Xhibani ka qenë i ftuar së fundmi në një emision ku ka hedhur dritë mbi disa diskutime të ndezura që rrethojnë jetën personale të Eglit, një personazh që ka bërë bujë sidomos për marrëdhënien e saj me Gjestin. Një nga temat më të diskutuara ishte rikthimi i Eglit në shtëpi, që duket se ka sjellë pasojat e saj në dinamikën e grupit. Xhibani me një ton të sinqert përshkroi se si marrëdhënia e Eglit me Gjestin ndryshoi drastikisht, duke përmendur se ajo është artikuluar, ka shumë të mira, por jo gjithçka është ashtu siç duket. Ai shtoi se Egli duket se ka ndryshuar qëndrim ndaj Gjestit, ajsa ai përmendi transformimin e saj nga një person me parime në dikë që ndërmerr veprime të diskutueshme. Përveç kësaj, Xhibani shprehu përpjekjen e tij për të kuptuar se çfarë motivon Eglin të sillet ndryshe kur është përreth Gjestit. Ai e qartësoi se për të kjo nuk është vetëm një çështje e Eglit, por një reflektim më i gjerë mbi mënyrën si ndikon dashuria në shëndetin mendor të individëve. Ai theksoi se shëndeti mendor është një temë delikate dhe Egli e ka pas problem këtë pjesë. Ai tregon se ajo kërkonte ta justifikonte çdo veprim të Gjestit duke e mbështetur me argumente emocionale.